Prokuroria e posaçme ka sekuestruar nga Ministria e Mbrojtjes praktikën e ndjekur në tenderin 1.5 milion eurosh të blerjes së ushqimeve për familjet në nevojë gjatë periudhës së pandemisë. Ky material do të verifikohet nga prokurorët e SPAK nëse është konform ligjit për prokurimet publike. Po gjatë ditës së sotme SPAK ka marrë në pyetje 3 anëtarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave për tenderin, i cili po hetohet. Një ditë më parë u morën në pyetje 3 anëtarë të tjerë të këtij komisioni. Të gjithë këta zyrtarë të Ministrisë së Mbrojtjes kanë deklaruar të njëjtën gjë, se ky tender është bërë konform ligjit për prokurimet publike. SPAK mori në pyetje edhe përfaqësues të firmës maqedonase, që fitoi tenderin, pasi edhe ata rezultojnë të kallëzuar në denoncimin e bërë nga Partia Demokratike. Sipas opozitës fituesi, këtij tenderi ishte paracaktuar dhe dërgua në SPAK zyrtar të Ministrisë së Mbrojtjes dhe drejtuesen e këtij dikasteri Olta Gjaçkën. PD-ja akuzon për korrupsion, shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera. Ndërsa Prokuroria e posaçme vazhdon verifikimin për tenderat e zhvilluar nga Ministria e Shëndetësisë gjatë kësaj periudhe. Dyshimet për procedurën e tyre janë ngritur përsëri nga Partia Demokratike, por që në adresë të SPAK nuk bëri kallëzim si në rastin e tenderit të Ministrisë së Mbrojtjes.